Ndonë se tashmë në pozicione të kundërta politike dhe në lumin e një sër akuzash për afera korruptive me qezë, Sali Berisha e Ilir Meta kanë mbështetur publikisht njëri tjetrin me propozimin për hetimin ndërkombëtar të kësaj çështje. Kjo mbështetje u reflektua dy ditë më parë, kur u pan të qeshur me njëri tjetrin në pritjen e organizuar nga ambasada kineze. Sali Berisha sot thotë se këto janë skupje mediatike dhe se marrëdhënia me Ilir Metën nuk ka ndryshuar. Nuk kemi parë një foto shumë të qeshur me kryetarin e kuvendit Zotin Meta. Si janë marrëdhëniet tuaja me këtë? Po, ju i keni skupet mediatike, skupet mediatike. Edhe ato unë, jo më falë, unë nuk merë me skupet mediatike. Marrëdhëniet e mija me te janë ato që kanë qenë s'kanë asnjë ndryshim. Kjo është gjithçka, në qofë se me ndohet se nuk mund të flitë, jo pas të një shkotë. Marrëdhëniet i qëndrojnë mendimi që duhet t'ja dërhejtë? Të gjitha si që kam shprehur. Faleminderit.